Shkodra Next Top Model, një konkurs bukurie i pari në llojin e tij në qytetin e Shkodrës, përmbyll punën e madhe 3 mujore në ambientet e Pallatit të Sportit Qazim Dervishi në datat 29 dhe 30 maj, me një natë finale që sipas organizatorëve premton shumë surpriza e çmime. Ka me pas shumë surpriza, ku do të jenë ftuar këngëtar, do të jenë ftuar personalitete. Do të prezantojnë natën e parë do ta prezantojnë Argys Bamçi, një nër. Besoj që në njerëzit më të njoftun që ka Shkodra dhe më të mirë që mund të ketë Shkodra, bashkë me Renata Dragushen, nërsa Miss e Mister Shkodra do të prezentohet nga i madhi dhe i pa arritshmi nga askush, Zef Deda edhe Ketlin Pjalmi. Ky aktivitet në dy netët e tij finale do prezantohet nga ikona e humorit shqiptar Zef Deda në shoqërimin e Ketlin Pjalmi dhe Argys Bamçi në shoqërimin e Renata Dragusha. Edhe unë jam afetu me jam nërgjësu komplet me atë sentiment që ka Shkodrani, Shkodrania, të ketë ditë bukrat, të mirat, lirat, qeta, dhe natyrisht edhe me pamje shumë interesante të bukra, të veshjeve, apo të trupave, të modeleve, e sidomos të miseve, o të mister, të cilin e përqenjë shumë Shkodran, të cilin kanë kanë gjithmonë testamenti i Shkodranës është të eci me kohen, e ka lënë ka herë, dhe e më përqenë edhe gjithë shka që është e bukur edhe modela dhe me është ju mirë. Eventi është vërtet edhe serios, edhe luksor është paksa, edhe i dashtun për të gjithë spektatorët të spektatorës të da shojnë. Dhe kështu i japim premisa shumë pina si në të ardhme, mu të rashi ukja, sepse tu të paracitet e bukra në skenë, e bukra në humor, në kangë, Për mu është një knesi që do jem prezentu si një nga netve finale. Gjej momentin të falenderoj shpresën për ftesën që më bëri. Unë jam gjithmonë pro kryer iniciativave dhe uroj që të ketë një traditë sa më të gjatë. Njëkosisht është çdo kush nga ne që merret me artë duhet me dhonë kontribut në këtë iniciativë që është sparit në Shkodër. Sukseset të gjithve. Organizatorët kanë treguar se ka pasur mbi 1000 aplikant, gjë që dëshmon për jehonën e madhe të këtij aktiviteti dhe rëndësinë që mbart ky aktivitet për këta të rinj që në një të nesërme të katapultohen drejt pasarelave më të mëdha botërore. Së shpejti disa nga fituesit e këtij aktiviteti me tre kategoritë e tij, fotomodel, model dhe Miss e Mister Shkodra, do përfaqësojnë Shqipërinë në konkurse bukurie në Irlandë dhe në Kin. Miss e Mister Shkodra 2014.